këta e para, urbanizmi i cili e dëmton dy aspekte. Konstruktin shtetëror. Ta mor, ta përfundoj vetëm. Dy aspekte. Një mekanizëm i tillë ka kompetenca më të mëdha se sa çdo komun tjetër shqiptare. Një mekanizëm i tillë i jep të drejta më shumë minoritetit sërb atje se sa që do të donim ne. Por një mekanizëm i tillë me kontroll dhe sipas kushtetutës nuk mund të destabilizoj, përkundrazi mund të jetë një metodë për ta kontrolluar Kosova atë pjesë atje. Qoftë, pra, instrumente të cilat nuk janë nashta direkte edhe vendimarse, por sot ki financim dhe nuk i nalë kërkush. Sot ki struktura paralele atje dhe nuk mund të mi nalë kërkush. Ndërsa ata, nëse angazhohen në kuadër sistemi drejtësisë Kosovës, në kuadër të administratës Kosovës. Nëse? Nëse. Ka për detyrë. Qashtu ka funksionuar dhe para një kohë. Dhe Serbia ka pasur aty të zbatojë marrëveshjet. Gjyqtarë kontratën me sistemin e Republikës së Kosovës. Gjyqtarë në veri, prokurorët, po ashtu. Po ashtu personeli në komunë. Po ashtu policia. A kanë qenë të integruar? A ka pas ndikim Serbia në ta? Është e vërtet që ka pas ndikim. Një pyetje. Çfarë është detyra jonë? Është detyra jonë që me i largu prej Serbie, që atë ndikimin e madh që e kanë, ka dalë me i tërhjek dhe me qenë vërtet një kontrol e Kosovës në aspekt të integrimit. Jo gjithdoherë me forcë, sepse është e pamundshme për një periudhë të gjatë të marrim një kontroll të tillë, nëse nuk arritim mi integru. Problemi më i madh është nëse nuk arritim mi integru. Dhe asociacionin. Asociacioni është një kompromis i Kosovës, që duhet të përvojmë për të integruar për mes asociacionit dhe jo për të destabilizuar për mes asociacionit. Zanë, se e kemi diskutuar e kemi stërhulluar këtë qështën asociacionit, për një pyetje kam. A i dërgon Albin Kurti, se zë të mori e thanë, si mas informacionëve që i ka, nuk dërgohet në gjukatën kushtetuese dhe asë nuk bën lëvizje drejt themelimin të asociacionit. A i dërgon qeveria, a merë vendimi për dërgimin në gjukatën kushtetuese qeveria Kosovës dhe nëse nuk e bën, a e humbim në rasin që të bëjmë i pjesë e këshillit të Evropës, e tha ambasadori finlandez në pjesën e parë që nuk do duhet të ishte kriter asociacionit, sepse Kosova ka përmbushur para kushtin e rëndësishëm që është vendimi për dogat e manastirit. As manastirit nuk do duhet. Kryeministri Kurti në këtë rast dy sene, nëse i është kërkuar asociacionit për fazën e dytë, nuk është dashtë të pranoj as të parën. Pra, qështën e manastirët. Edhe përse thamë është vendimi gjykatës kushtetuese, po konë kundër ti. Nëse ka qeni vendimi danë shumë manastiri, po është aqi danë shumë edhe asociacioni. Nuk do të duhej pra asë njënën, asë tjetërën. Po e bën njënën, po e bën gjysën e kompromisit, ndërsa s'po e qënë deri në fond, dhe në fond s'po me razgjë, atë herë është dështim Albin Kurtit dhe duhet përgjegjësi politike me dhomë për këtë aspekt dhe për këtë dështim dhe kalkulim jo strategjik. Pranimi ose për themi zbatimi i vendimit gjykatës kushtetuese për tokat e manastirit, është lëvizja e parë, si që po e shpjegon edhe zoni e qeverisë Kosovës, e kryeministrit Kurti, që të regon se do të zbatoj edhe këtë marrëveshje që përkohet për asociacionin. Unë nuk besoj që në këtë fazë Kurti